Analisti i politika Prim Kasoli tha se fjalimi i kryeministrit Albin Kurti në këshillin e përgjithshëm të lëvizjes vetëndosje ndonë se u karakterizua me një interpretim të një njëanshëm të procesit historik të ndërtimit të shtetit të Kosovës. U dallua dhe me një thirrje të hapur drejtuar aktivistëve të këtij subjekti që e përvajson atë për depolitizimin dhe pajtimin me situatën në vend që të angazhohet për ta ndryshuar atë me veprim. Kjo kërkesë artikulojt për mes mësimit stoik, si pas të cilit përfajsuesit e kësaj shkole vënreqin e lashtësi se konkurenca e vetme që duhet kishin me veten e tyre, si që njët nga Hegeli, me këtë rrim filozofike, është pikërisht fryti ati rendi politik, i cili lindi pas shkaterimi të aktualitetit të jetës politike dhe morale, në kuadrë të polisit grek, edhe ku për shkak të pak në isis, por dhe të pa mundësis për të ndryshuar atë që është e pranishme, lindi si lloj shkatërimi të botës moderne, nga një individ tjetër i tjetërsuar që i kthehet vetes dhe jeton me iluzionin e lirisë. Dhe kjo qasje me qera ndryshon nga traktati politik i Platonit, ku Republika është para dhe edhe medium për realizimin e drejtësisë, moralit e të tjerë. Ndërkohë sipas kësaj shkolle, indiferenca ndaj jetës dhe asaj që është e jashtme është karakteristikë e tyre, sepse çdo gjë merr karakter negativ dhe subjektiv në formën e një individi privat. Në këtë klimë është vetëm përëndoria në një dhe masat anonime në anën tjetër ka shkruar kasoli në një reagim.